Jemi këtu në studio me ciklin vazhdim emisionëve ku protagonist kryesor janë fëmijët e dëshmorëve edhe të mbjetuar të masakrave. Sonte në studio e kam Elhame Musollin, është mbjetuar e masakrës së Poklekut ku kanë humbur jetën 53 shqiptar. Mirëmbrëma Elhame, mirë se kanë emision. Faleminderit, mirëmbrëma, mirë se gjeta. Faleminderit shumë për kohën, konsideratën dhe vullnetin me fol e me tregu tregimin e përjetimin e juaj. Elhame, së pari apo na tregon kush është Elhame Musolli? Elhame Muqollë, tash edhe Krasniqi. Unë jam e mbijetuar, një prej 6 mbijetuarve të masakrës së Poklekut. Ato huvron 50... Ato ishëm gjithsej 59 persona, dhe më thonë fshatin Poklek i vjetër. 6 pështum, 53 janë të dëvron. Kush është Elhame asat? Ku jeton? A i një martu me një oftim për publikun? Në fillim, kush është Elhame? A di sa është ngarkume, kur këthet njëri jemi përjetu ato dhimbje, ato kujtime, i përjeton prapë, edhe pse jemi në studio, ju keni përjetu më njërën për masakra më të mërshme, që ka ndodhë. Kush është Elhame asët? Në sot jemi martu me me Bujar Krasniqin, i kom dy fëmi, kam djale dhe vajzë, djale 14 vjeqare, vajzë 12 vjeqare. Ku jeton? Në Shtetet e Bashkuara të Amerikës. Më kanë bo gati rrëth 16 vjetë që jam atje. E mira i shkonë këto me jetu. Elhame, a përna të regonë cilë të antarët familje si ke humbë në masakrën e Poklekut? Në masakrë i kumë humbë nanën, tri motra dhe dy vlasë. Baba më ka pështu u kanë ushtarë, edhe anë i kumë pështu e plagosënë prej asoj masakrë. Cëla ka sirë mosha e motrave dhe vlazërve dhe nana si kanë umbje në masakër? Nana ka qenë halopa i bo 42, motra e madhe u konë 19 vjeqare, e dyta u konë 17, unë jemë konë tani 14 vjeqare, vla u konë 13, vla u tjetër u konë 10 vjeqare, edhe motra 6 vjeqare. Elhame, a më nga të regojnë cëla ka qenë jeta familjes juaj? Para se me ndodhë masakra, raportet, kohë e lirë, puna, gjendja, ekonomike, qësh keni jetu, së antarë, cëla ka shenë gjendja, raportet njëni me tjetrin. A e monë ben, përveç dhimbjes ka njerë dhe kujtimet në bojnë me kalu edhe është të vetë një në kushlim. Gjendja ekonomike e kemi post mirë para luftës e të keqë mas luftës. Për familje, jemi ka një familje shumë harëshme. Një familje shumë e lidhën, një familje që s'kemi bo, se bo bajem edhe tre vlazën tjerë, dhe më thotë dhe tre agjallar e këmë posë. Qëka kemi bo bashkë, po dhe vdekja i mora ta bashkë, qysh jëmë dashtë, qysh kemi kalu mirë. Një familje si gjithë tjirat. Fëmija i sotë kësë jenë Elhame? I tretë. Fëmija i madhë kësë jenë motra? Dy motra para me je, orëne, tani në konë dy vlazën edhe... Motra e vokël, 6 vjeqare. Qështë e keni kalu ditë nërmale, për keni se në gjithë gjallë, gjithë bashkë? Shumë, shumë mirë, shumë mirë. Mështë jeta shumë e mirë kërë që është me familje, me nanë, me babë, me vlasën, me motra. Fjellon atërë, unë më konë shkollë, kërë që ishëm me në gjesë, o përgati qëmë për shkollë, dhe isha me motër, me dë vlasëni. Shkoj shumë bashkë, këthe shumë bashkë, lojat bashkë, më shku të dojtë bashkë. Gjithë shka bashkë, shumë i mirë. Po ndryshaj të me komplet. Me cëllin ka shenë raporti ma jo afërt? Me gjithë. Gjithë, unë jëmë ka shumë mborë me prikrejtve. Po, që jëmë ka shumë e lidhë, unë jëmë ka me nana. Me nana? So që aja dhe një natë, kërë i ka vdek nana, veç një natë që jëmë do, unë dirën me gjithë këmë në e pikojtë. Cëllë është kujtimi ma i bukur që e mani? Shumë kujtime, këmë të mira, shumë. A për në ndoni kujtim që e mani? Që e kujtoni me motra, me vlanë? Një kujtim që më bënë normalja dhe më mërzit, për kërë dhe me kishë, u konë... Kërde ishë me shku të dojtë, se dojtë i kemi posë pak larkë, edhe... Kishëm qef me shku, si fëmija më që ka qef të dojtë, edhe zdishëm që për me shku dojë mos, bëshëm bëj njën i tjetërë. Edhe në sinani ke, baba jam tje, bo bëj njën i tjetërën, të në aja ishë ere, edhe në
nuk deshtoj ka i plan. Shumë kina kujtimi, shumë. Se më ka ro 14 vjetë e gjysë me ta. A vëna të regon që shka shenë situata, agendja 24 orë para se më dohë masakra? Na jemi konë, i ro për minimuj, pa konë shpintu. Edhe veç në abike, në është i vishëm një not, dy net, tri net, jove në smëshu me bo në shpinë të më, në gjithë mona e din në për shpia tjerve. Edhe o ladhëm, edhe kishëm edhe si kërkes të zotë, dhe shumë edhe një not, si kërët e bo në shpinë të më, edhe të në vërojnë më. Sa o ladhëm, o ladhëm. Edhe ishëm në shpinë e një pëtë leotrimit, në shpinë e jëpë carakot, në romenet, rrëth tri javë. Jemi këthy në Vasilivë dhe donet, kemi najta në Vasilivë rrëth një avë dhe në Vasilivë, kemi arë në shpinë e tonë një natë, dytë natë, është, dhe i ditë para me nxjesit që jena dhe tyru, më ljargu dhe qatë dhe që ka ndohë më sakra. Irë situata shumë e ki që, ogja jam, na e kemi posë shpinë se Pukliku është i karosh për pozita geografikë, u konë për me na vëzhgu sërbë të koshë shumë e mirë, se ata jenë konë drenas, e na jena se kodër, edhe ata nga kanë po qdo levizje që kena bo. Edhe shpia jo nuk konë se manë ljogë, edhe kemi shku me flajtë në shpinë e agjës. Jemi të bu ato, kemi ronë gjëmë, edhe dikush, dika në mërke gjumë, dika në jo, agjë e më kanë, taj ty e vëzhgu së të atër, na i s'ka flajtë heqë. Edhe dikun rrëthorës gjoshtë me nxjesit, orë, ka thot që nuk ka dole se hënën, forësat sërbe hënën për klek. Edhe kërë jemi quna, jemi dole, ata veç fillonën me gjujtë. Edhe shumë shpet jemi mundu mu largu për i shpis, edhe jena bashkan gjitë me bashkëfshatorë të unë ato që jënë kodë, dhe kemi morë drejtimin për drenas. Ty shku për drenas të pruga e trenit, po e kemi po një pizgaver prej Pukliku, që ata o patën vendosë dy dhe të përpora në Puklik 3. E kemi po prej asoj shpis që e mërë drejtimin edhe po shumë shpejt, edhe edhe po vjenë për drenas. Mirë po aj erdhe dhe në nëzunë i pritënive. Një pjesë e kalonë me dollë, një ve në kanë zonë pritën. Edhe në normal gjithë e shumë e frikë, o gja jam e lute, dollë edhe tha këthe në. O gja jam e lute, tha, a bënë tha me dollë se po tutën fëmija. Thak, për ju thomë u këthy, edhe ja ka njësë me gjujtë me automatik nërë. Edhe jemi këthy. U konë ditë, shio që së në alkor një shi, kështu e qetë, po që së në alkor. Edhe unë e somë për të shpia. Unë edhe mutra jam, me do kësheri shumë ma për para, edhe shku më shpe, me këqyr, a ko diqka, që me lajmru e ditë për me orëta në pjesa modhe. Edhe kërë kemi shku të shpia, mu në kalon mrapa kësë shpis që shihet. Këto më kalon mrapa, aja ka hy në burë, me këqyrë është terinë e edhe në his ako sërba të. Edhe erdhë, tha të tire që të, tha nuk ko. Edhe këto, në burë, tha dhe përshkëmi ju kalëzu që nuk ko. Edhe tha jënë dë me snaj pera, tha jënë ty najtë, sa ta u pozicionu në varezat Puklikut. Via i rurë ish 500 metra. Mirë po kështë në pomje, ishëm bregu në bregë me vareza edhe shpia. Edhe tha mu zgabo, tha me leviz për këti veni, tha se edhe mujnë edhe me dëvro. Mirë po e që leviz ke për vetës e logaritke. Edhe kubnajton, edhe kanë ardhë, edhe në kanë ardhë krejt. Mirë po erdhë dhe ishën edhe do njerës të panjuftën për mu dhe për neve, ishkon familja i me relëshonë. Kemi hymrena edhe kemi dhezë shporetin, se ishëm gjithë të lakon për i shiot edhe mi tjerë robat edhe mundë zepak. Se kemi dhezë si ka fillu me ndalë ty me e o gjakut, ka njësë me gjujtë shpinë. E kanë gjujtë për një ko, edhe ato na e kena kuptu si jena komplet, jena edhe në veshkim të tynë. Kam fillu me borë levizjet, ka njësë me gjujtë prapë. Edhe dhe me thohë ma shumë sigurum se edhe për neve më dalje për i kësa shpis nuk. Levizja e vetë me që u konë që i kena mujtë me bo për ujë, për bokë, për diqka, u konë për toke. Sa në parë kini që në zilëcej, në rrana? 59. 59 aktarë, në rrana një salonë.
Po, nuk është, o gjem ka najtë gjithmonë kotën e tretë shpisë. Edhe gjithmonë ka dy vajza kanë shku me morë që ka t'i ndodhë për levizit serbe, ose ka ordaj me pak me pushu poshtë, edhe me nejtë se ishë edhe që me relëshone ishë, edhe ka nejtë dy vajza me për cilë situatë. Mirë po, në katin e tretë në shkollë edhe unë këmë shku vetë, edhe kësët kërë të thëmë pëse më kanë lau me shku, se unë më ka 14 vjeqare. Po, për kësët që këmë pështu, thëmë për qita se kanë shku ato ma të rritë, pak ma të pikë, në edhe që... Se dhe për fëmi pak ma vështirë, me adho për shumë histori, me adho që ka të ndodhë. One kërë këmë shku, këmë shku me motrën teme, kemi shku në për shkollë, dhe në katën e tretë, u konë, gjithë shka o doshtë me durë për tokë edhe me konë për tokë, të jetë në njërë. Se tëmë kohën ata ju zhushin? Sa herë në kanë po, ata në kanë gjujtë shpinë. Në kanë gjujtë një kohë, kanë gjujtë, kanë gjujtë, me të kalëzu që ti jenë, jenë në veshgemë tonën. Edhe kërë këmë shku në me motrën teme, hoxha jam i shkom të i veshgu, edhe e kishin vroni kusherin, Sola Muqollin, e kishin plagu në fakt. Mëra në shkis? Jo, në boraja, u kone, po, djemë dika po su shtarë të që kësë, dhe u kone vetëme, ka shku, ty shku të kunati vetë, ajtë me këshyra po ikin a qka, ato në borë e kanë plagosë. Dhe ma, shpia këtu, forcat atje, dhe kush ka levizë, kanë gjytë të në kone dhe ju kanë vratë, ma, pa ju dhanë mundësi, me mujtë mu i largu për i shpis. Po. Po, Elhame, shkullit, po. Për shpinë tonë, se ka posë dhe kushere që janë kona, ato pata nuk janë dëmtunë. Ka posë ajtë dhe bashkë fshatuar tjerë, se një pjesë i kanë lo me dollë, një pjesë i kanë këthy. Që ka ndodhe? Shkut në katën e tretë me motrën, me vetë ozën të stafë? Shkut me dhe e panë me ato, po qysh me dhonë, atë lajmë, përshamu nga poshtane. O, gja jam, tha, është, tha, për më do këtë që e kanë plagos, tha, nga dada soli, kemi thonë. Kërë, aja ishë në siklet vetën, ty, o, që ishë plagos, në edhe në ty bole vizë, ty, po, ja kemi po shamin e gjelë për të ka posto, dhe ja kemi një oftat shamin, kërë ka këtu i taman e kemi vërtet u që është taja, dhe dhe të më që, po ishë shumë shumë e kishë, edhe në shumë ranë, kërë e shë, edhe nuk i mundësi me shku, edhe në mindin mundë. A ishte në borë, ju ishim ranë, pa mundësi me lëviz, të ju zhujtë. Edhe ishëm shumë largë për isoj, se na ishëm nalt, aja ishë poshtë, kështu largë i me konë me shpi, apo që u sheke. Që kanë djeni njeri kërë shë, ta përmin e vetë, është shumë e ronë, shumë e ronë, se kemi njoftë kusherinë dhe shumë jemi janë, shumë e ronë. Të po flasëm po orët e parat paradisë? Po. Ma vonë, gjdo herë, po të kalëzoj, edhe gjdo herë gjujtje ku pas kohën në shpinë tonë. Edhe... E kishit pa mundun me dalë dika me livrit, përshka kështë ju kishë në shënjesër? Ata nga bënën me dje, do me thotë ty mi filloj me dollë, nga bënën me dje e gjojtë në shpinë për një ko, që edhe në... Mos levizit. Po, levizit si nga i kanë posë, nga njëherë se kemi menu, kena po levizit edhe në kom, ka dritoret, ata vishë në dritore, ku kanë mujtë me po përmes dritore, përmes gjomav, i kanë gjujtë gjomat, i kanë gjujtë me tabu me dje që... Edhe... Në kanë ardhë hire në parë, në kemi nëjtë ato, kemi hongër bëgë dyherë, gruja o gjësë i ka lëshullojmet horës një nëse zga, po i kanë gu, qështë situata, ishën panik, ishën plane, edhe në qështë më thoi ishën përgaditje, që ka me bo nëse në ndodhë, diqka, ishën panik, kishën vojza treja ato, kishën djemë 13 vjeqarë me vete, me në ndodhë, diqka, që ka mujna me bo na, qështë mujna me pështu na, Elhame, pritë që mu të rru për me mujtë mu largu për i shpis, kishë i plan mu me mu largu për i shpis, mu aratis për i shpis? Momentin kër e kanë mua rogjën, vlovë janë e ka buqit kërkis. Po tani dalë ka dalë dole, dalë, edhe në vinë qatë pjesë. Po? Po ata në thanën që mu këthyn shpia. Edhe kër erdhen herën e parë, që erdhen, në kanë dhe gjithë me dole jashtë, kanë dole gjithë balkon, mu dorëzu durët për pjetë, edhe në kanë umru. Mon, pas zhujtjeve, ata u shderzion poshtë në po. Po, jënë shumë një gropi polezve, erdogja, se diri sa ka nërë, kanë bo me sigurin një 6 minuta. Edhe u lëshu ogja dhe prikoti tretë, edhe tha, jënë të u lëshu një gropi polezve, se polezion ka. I gropi polezve poshtë, tha, vinte na, a dikon, tha, nuk e di, por nëse vinë, tha, s'kene nevoj më tutë. Edhe ogja jam, se fëmija normal shumë jënë tutë. Edhe ogja jam, jënë dilë
përpora, më ne kemi u dolë para shpis, që mos milion edhe më ofru nga të përshka këtu të stëmive. Tëmive. Po. Edhe mos me kuptu që të keshëm më bëvojza dhe djemë... Erdhen. Erdhen. Balafasimi pare me paramilitar forcat sërve. Une, kum nejt një 5 veta këna nejt, mëra nëse restojë së prifikë, kësi ratë fekt. E që tjertë ju sitë njashtë? Po, i kanë qitë jashtë dhe i kanë, në kanë umru, e kanë pytogjen në gjuhën e vetë për ushtri, ku i ki djemët, ku e dina që janë terrorista krejtë. O që i ka tho, vish për kështu për Gjermani, i ka tho, i kom Gjermani, i ka tho që të këtu grohë dhe këta fëmi me dy djemë Gjermani jëna. Për na e dina që janë terrorista dhe ka tho me him rëna, edhe asë një levizë dhe dirë sa t'ju thujna na, edhe në kërkur zgudzo me ndohë. Cëla ka qenë musha me vogël? 6 mushë. 6 mushë. 6 mushë. Ma i vjetri? Ma i vjetri, ogja jam bashkë numërës, si jam e sakt, po, po ogja jam ma i vjetri. Ju si të nxëllë dhe për jashtë, ju vetëm 5 vetë amrana, për shkak si 3, po, si ratë fekt? I ratë fekt, asoj në këmë vejtë edhe onë ma të amrana me to. Këmë dollë vëqë pak edhe këmë hy amrana me këshyrë me to, që u të në to. Elhami, që ka me ndonë djenë në to moment, u mi para me ndu, dësi ka 3, ka 14, 17 vjetë, krejt për jashtë, të në nëmëdhet, që ka menon ato momente njeri e kur ishe një grue plagosën anë njëna cilën e kitë, pa mundë më shumë një vandin? Që ka kishu me menuna për këta, kur këta mirë nuk din me bo, kur gjo këta ish din me bo veç të mërsh. A mendon njeri për vdekjen? E kështë ishi vdekjen, a kështë ndjen e vdekjes? Normal, normal, normal edhe kemi ditë në vdekjen. Po lutja e vetë me u konë diri në qatë moment që ka ndodha, ja, gjithmonë lutja se e nonav, se e mutra, vëkove që ka i kishë më shtonë me në pështu. E nonav, vëkove gjithmonë të ishë nonë, zdo të dhe qatë ditë. Për shka lutë të njerë në ato momente? Nëse është e shkrune me ndodhë të qka, vish rruna i ushtrim, letë ndodhë në nejve dhe në thmi, por vish burat rruna i. Ndodhë takimi par, ju thanë heni mrena, mos levizni, ju në mrun, qka ndodhë mas ne, që shkan hetë së? Ishtë shumë ishtë do të eronë, se na mo, na vish, një farë njëre, vish kuptojshëm se diçka do me ndodhë. Edhe o gjë më nejke me në adhonë, a i me në adhonë, edhe me në adhonë ju më sot të të ne, po në eftyra e ti u dike që ishtë, se unë e më tash qatë pjesë e di që në ka thonë, po në ashtë e i ka thonë dhe diçka tjetër që në nuk në ka thonë një vetë. U këthit më rena, së shka ndodhe më ndaj fjo? U këthit, ishëm qëtësu, ishëm, a me ik, a mës me ik, me dollë, a i në tha, ju të ishën me dollë. Më ullë më nuk më ishe prej asoj... Frike, sa? Po, prej ati sikletet, po. O gjë ka shku me hera për të naltë, edhe vojzat, ashtu kanë shku ka dy, jë ndru. Edhe së shku, me thonë, tash sveme, se ka herë thë mujna me gabu kohën, se kur je diqka në panik, mundet me të rritë edhe koha. Po, me thonë, dire 20 minuta nuk u bo, u këthi prapë. Edhe një grëpë, tash au kona e në konkret një tit nuk e di. O gjapë e të hordë, në ftyrën si arëj që shukoni shqetsun, po aj mune e ke gjithë mund, musut të të një, musut të të një. Tha po vinë, tha jenë t'ju lëshuë. Që ka ndohë në moment, ku një tregoj? Vëju, me dollë, thanë, edhe nuk bënë, së dhe patën thonë, me dollë nuk bënë. Mirë për kur kanë orë dhëtën herë, si kanë hynë dyrë të burët, i kanë në përplos dyrët, e kanë mytë qenën që u konë në borë, edhe kanë orë kështu me hopat shpit. O gjëhem ka këshirë me o dollë prapë, musë më ofru ofër shpis, kështu pak më larkë puna që fëmija shumë atoqë. Edhe, o që në ka qitë direkt para pushkës, jo në hi e kanë morë sujmiru, konë mrena, po o që a ju ka dollë për para. O që në vrajten? Ju nuk e vrajten ato, po e shumë ma për shpis, po o që a me, si kur dojke nejve më në ato, diqka e këthej ki kryta të më shëshmë, me pushkë në shpinë. E morë në dojmirën. Dhe së bo punë, së bo asë 2 minutë, e kena një krisme. E kuptu që vrasë? Kena fillu gjithë me vërtit, me kajtë. U këthi shumë shpejt, edhe... Ordhë, nuk e kalej ke progën me hi ku e shumë dhona në i kretë.
Po edhe një detaj harrova me cik. Kur u kthy, fal. U kthy polici. Polici. Po. Po edhe një detaj harrova me cik para se më ardhë dytën herë, nona tona, një detyrum gjitha vajzat më ngjit shamia. Mi vesh, për shambull, unë e jëmë kom ma e re, që ka ojgjë së konë 18 vjeqare, i kena ndru jokë, në tatu mu dok ma, edin, edhe i kanë thonë mu ly, i kanë shti durt të dzite shporetit, po, edhe jënë bo aftyres, dzesa, prej prikës që më në të mendohë, të qka e kje e tash po këthej në prap të ojgja, kërë kena një krismen, kena fillu që të më bërtit. Që edhe i vrajten, u kësy shumë shpejt, edhe u hynë koridor, edhe muaj kja automatikin, edhe në bëjke mbëllë në dirën, dira ishe hopë në komplet. A i si kja një pro, këtë vishë në bëjke në gjuhën e vetë mbëllë në dirën, nëse kuptaj shumë. Ka e fillu me mu bo nervozaj me bërtit edhe ma shumë gruja o që se kuptaj, tha po thëtë mbëllë në dirën. Edhe e kam mbëllë, dikush dirën, ato që u konë ofër dirës. Se kam vjullë dirën, ka fillu me thy gjomat e dirës të fymjes ato, me gjujtë. Edhe e ka hopë tani dirën, vëtësa e kanë të dorën, edhe e ka gjujtë bumba. Nonat, gjitha nonat, në mbrojtje të thmive, im shifë dhe vojzat, mi mbrojtë edhe thmin e vegjel, gjitha nonat i kanë qitë thmin mropa, edhe jenë gjujtë për mi thmi, i kanë hopë, e ditë du. Gruja hoqës o konë e vetëmja që o konë e ullëne, jo shtrine, po konë e ullëne. Edhe unë jëmë konë e shtrine, po konë t'i konë parës ofërsojë. Edhe kërë ka gjujtë bombën asoj karo në prajën bomba, ka eksplodu, dira dhomës ishe mbyllën, konë shumë krizë, edhe kanë fillu kështë veshtë më të nëzonë, edhe shishe grinë ca najrë, edhe tash nuk e dija si të ota jam e u kërësu, u dëke si kërë të me konë. Edhe mu ka kujtu, në kanë full nonat shumë që lufta, në kanë përgadit për vdekin, në kanë përgadit për gjithë shka lufta, qka mundet me ndodhë me luftën, edhe një, aj që jetë, aj do të me jetu. Edhe nona jam, unë ka thonë që për gjithë shka veç për shtetë një zotët. Nësë ljëp një ndima ato asë prej nonës, asë prej bobës, asë prej vlatë, asë prej mutrës, ato veç për shtetë një zotët. Për asë më vjullë dhe i ranë me lutit e saj që më ka thonë, që më ka mësu, i kom bjullë sytë edhe veç kom fillu mi bo lutit që më ka mësu. Ilhame, u hap dera. Sërbi, ushtari sërb, e je ku siguresin e bombës, se gjujti bombën, e mbyllë derën. Nonat e poan që jetë bomba, u bon rënë si heroina. Nonat... Për mi mbrojt fmit, të i qitë mrapa, mrena një salonit, vogël, ku mrena kanë qenë 50 sa njerë. Mrena një salonit jemi konë se ata dy që i morën e pushkat të unë jashtë. Mrena një salonit jemi konë 57 vita me të. Ta është i logarit e fmin, pojzat i kanë qitë mrapa, nonat kanë dollë gjitha përpora, edhe jënë gjujtë gjithë të ashtë të mënu më mbrojt njënë i tjetërë. Po nonat jënë këtë porat që edhe njënë gjujtë për mjë të mjë dhe... E gru së ta që që karo bumba, aso i karo në prajë në njënë kështrine, edhe këmë një, vish një në kështu, së njënë plagos që ato. Po e këmë një vish si një nëzë, më ka nëzë e koma për momentin, për nuk e këmë ditë, e diqka më ka gjithë. Edhe që i kena ojës e kësha, edhe me tropë për mi, edhe ja këmë bona ime, ka posa mërën. Thash na ime, thash, apur largu është, thash, se unë po këtë, thash, prej të vitores, e këtë edhe ti. Edhe na ime mu ka largu, jëmë që sa ja dritorja me këshyrë sot, edhe sot do fështirë me hypë në ndritore. Edhe jëmë që e këmë kopë brovën e dritores, mu kanë morë me të edin, jëmë rëcu, jëmë që edhe dytë në herë e këmë kopë. Edhe i këmë dhonë, sotë në pëthëm e këmë problema në dritore, pa më shtyti kosh me hypë. Edhe
Ju thotë që ju kanë përgatit nonat, si në si situata... Në kanë përgatit, nonat në kanë përgatit për qëtë shka. Elhami, kur tërë dhe dia pas bombës, arritë me pas që ka ndodhë në salon? Jo, mu dhe dia s'në ka hupë. S'të ka hupë? Jo, dhe dia s'në ka hupë, e vetë një aqokon që konë dhoma e mbyllë në krisën e bombës, që edhe në vesh zhurëm, mirë po edhe pse ish atë zhurë me modë që eksplodoj bomba, shumë ka pos zhurma dhe shumë ka pos britma të thmive, të krejtve shumë. Kur i pesë që ka ndonë i mas bombës, e di që shumë moment i fështirë? Êshtë, unë nuk më i kështu me cikë në detaj, edhe kështu që ka ka ndonë, se unë jëmë drejtu, u pëthomu konë si terë, edhe a jënë të rusë të eme, a konë të eme, unë nuk e di. Edhe ka pos fluska që ka eksplodu bomba, ka pos ojri, mështë me... Në flusë, kështë e brim të fmive? Shumë. A mujtë e me panonën? Jo, në atë në konkret, jënë konë në atë pjesën shtrim, e kështë të gjujtë në përmita. Në veç në imen, edhe mi po, po si kur mi po në mjegull. Edhen, s'ke mujtë me cikë, për shamull, të shka së konë, si kur më po thonë tëmë si mjegull o konë. Për shamull, s'me mujtë me adalu synën, ose syte me jënë ko ashtu, nëse di ta më edhe në sakt cëla u konë. Edhe kur këmë këtë syvre i dritarës, unë e këmë lënë dritarën e hopë. Me ndove si cëtë në vdekur, aty u parasë me këtë syvre i dritarës? Jo, ato e këmë ditë që në konë që vdekur. Ato kam ujtë, do më thonë, ato edhe kretë e vdekën e kam ujtë, edhe e gruja ojës më konë që i ka eksplodu asoj. Në alëm lasënit motrat? Ata si këmë po. Si ke pa, i konë të bëllu në pitru pa, vëllon e këmë po s'ket në qash, këti kanë qitë në qash, edhe në... Po, a i ke po vdekun në aty? Jo. Nërë këmë këci në bëmbe në parë, këmë këci për i dritarës. Se ka ndodhë prapë masane? Po, tane... Ksebe për i dritarës, Elan? Ksebe për i dritarës, unë e isha ko në plagosme. Dritarja e ko një lartësi... Kur kështë në plagosëm? Në kam. Në kam, po ma vonë, tane unë e kërë unë e këmë kuptu që isha konë në plagus në bëngji, po prej dhimtës të kome, prej dhimtës shpirtit që ka ndodhë në se këmë njës plagë. Po, që kënë një plagë. Këseve për dritarës e lhame, që ka ndodhë, ma ndej, ka u të zove, ka fillon? Dritarja bëja ge lartësine modhe, ka pos, ku këmëksionë, se edhe në pipjen... Saloni ka qenë po drumi? Në altë, po edhe po drumi. Po, në salon, ju keni qenë salon, që i bjen dikun një kanë dykatë. Edhe kur këmëksionë për dritarës, isha shumë pishma që ka bon apsekceva, se tash mund kohë, e disha që ka arën po këta tjetër konë. Edhe ku me në uqës që ka të vetja. Këm dollë, i këm po polisët, këm dollë mëra pa shpis, edhe o zëtë të shë që a me bo, a më këthy, a me lonë shpinë. Edhe kër këmorte që është shpis më këthy, i këm po ata dë polisët që ka nejtë me në stop të jëveshgu, shpinë tonë që i ka nëjtë sa edhe që u konë shi njën e ka posë atë mbulisën gjelbërt, njën e ka posë të verdhë. Edhe ato u dalojshën, edhe në gjyrat të kësune u dalojshën kështu prej larkësis, kërë këmë po të ili, edhe në ato në gjyrat, unë e këmë menu që pëmë vrojnë, edhe veqë e këmë këthuj shpinën, edhe gjdo herë edhe të ju e pritë vrosin të me, po për vrojse nuk e kisha problem për më vrojnë distancë, veqë e kisha Afriken të ashtë që kanë më nëzot gjallë, edhe që këmë këshyrë me ikë, tash me mu kanë me bojët të shka. Edhe këmë qashtu shpinën e këmë këthuj prej shpis, edhe të ju lutë zotit, edhe të ju pritë që ka pëndodhë me mu, dhe shtë pak i kisha të më shëllë, dhe shtë atash këta dirës atë më kopën, edhe shqipike, dirës atë më kopën, në nesni, po ma mirë edhe mos tisha, nuk o të zesha me këtu i mëropa, dhe shtë mos tisha dirës atë më kopën, bële mos të edison me x mëj, se në isha e plakost. Edhe, e që ashtu e cë, nora, dorat, për klikut ato, ku kryqohet kështu në e gardë, jo mullë ato, e këm po që po do më huve dhja, e këm pi do ujë që u të bukë ndikon, e këm pi pak ujë, jo mullë, zdisha më që ka me bo, më këthy, stishe që këthejesh, me shku, zdisha ku me shku, edhe këm po komen temë qëfar gjandje kam, e këm morë një qante, këm po atë në shpinë, e këm morë qante me këqyrë që kam ta, këm morë një qërapë, edhe këm lidhë komen për migu,
për mos më më helmu gjakë, u pas isha pak në felma, e këmë shtrengu komen, edhe pëse s'kum pas shumë takat, e këmë shtrengu komen, zdisha që ka me bo, se ishe një situatë, zdisha asë që ka me bo, asë ku më nisë, asë ku më drejtu, asë që asë një levizi më të asë një personit, edhe këmë fillu më shku të shpia e arsimtarit tanë, që këmë pas 4 vjeqarë. Ty shku ato, i këmë pa dhe të matë në se isha datë. I këmë pa dhe të matë në të ashti matë e bile qëtu. Njënë në kome matëa, kje kome e plagas, më kishë pasaj, kje nuk hyke atë. Kur me icë dhe pak, ku më hyke, ku shku të ajë, më susia, me këshyrë, hajde na është dikur shato, edhe më ju ka alëzu që kam dhëtë. Kur këmë shku, dollë dikur shdollë, thash i kanë mytë e na, thash ekne se kanë me ormi ju mytë dhe juve. Qysh tha i kanë mytë, thana në maheret kenë më bashkë, edhe ty dollë për drenasë. Po thash i kanë mytë, po ikni ma shpetë se kanë me ormi ju mytë dhe juve. Edhe ju mullën e në barë, prej që ata me dollë me ikë, po unë i shakoj të i mosë, në këtë zë i shakoj në pëtyrë, po në vetën se këmë po kërkon. Edhe i ka thirë, ju ka thona ja me ikë, ja nisën me ikë, mirë po për mu, unë e mëra pa ty nëvë. Edhe ty jesë, ja filloj koma, më edhin mi, mësë më më punu më. Edhe më nësha me ngrej zhak, më nësha dhe më ka po një mesi ty nëvë. A jetë e regjepi, nësë se ga bojë ka emrim. Më ka po një mesi ty nëvë, edhe vishë ja ga bojë në nëzë të vetë. I ka tho, oj, nëndë, thakë që që shë paska koma, një ka gjujtë qëntat. Ajo më ka kopë me një tjetër. Edhe ato më ka lëshu koma, më për 8 mujë, koma në këmë posë komplet pali veshme. Edhe pak jena largu, edhe mund ka u vedia, edhe isha konëro me një pos me uj, edhe ato mojëm ko pandjenja, kërë më ka dollë pak që unë e nisha, për këta nuk e dishin që e nisha, ishë një fjollët kë ka vdekë. Mama që në edhe në... Pulsin. Po, jë këqë është ndurët apo më ngrihen, po në së kisha më takot edhe dorën me më aprejkë, kërë mama që në dorën, nuk isha asë dorën kështë me levizë, vëshë mi o thonë që e dikur e këmë livrit gjishtin, kush ma ka mota, edhe na po më grihën durët, e a këmë livrit kështë pak që më edhe më së më lene se gjallë jam, edhe ka thoi ju, ka thoi non, edhe e livrit e kështë dorën, edhe tani ka dole më ka ordo, edhe pak vedia e këmë qelë sytë, edhe kemi shku në shkollët po klikut, atë ka posë shumë bashkëpshatarë, ka mënu, gjatë gjithë rrugës e në shkollë, ndima e vetë me ish, pelinat fëmive më në gjitë në plakë që e kisha koma, nuk e di ku isha posë gjitha ta gjaku në që më ka rridhë koma gjakë shumë. Se u konë tash me sigurinë a pjesën bombës, se njona nonë ka hy, po ona që ka dollu konë rrëtë 4 cm e hopëne, edhe kërë këmë po, edhe oshti më ka dokë, kërë këmë po, se ish hopë edhe për mi i tesha që i këmë posë mishë, kështë ish djekë për mi. Dikur, baronën mo edhe s'kishën që ka mund qitë në gjakë dherë, dhe që kisha fillu me bëkë, pjesë të bukës më qitë. Sa ditë në bodi kështë felonë? Kërë i ke marë gjimë dhe parë? Tune që ditë për e fejë. Edhe filloj mu të erru, edhe ja bëjshë a kanë mi, dikur shumica e në kondë s'kanë besu. Edhin, që ka jam t'i thonë në që është e vërtit. Se ma bëshim për pora, na kenu me dhe dollum për drenas, bashkë që është ndodhe. Edhe pse ndodhe, ku e di që anë pse ndodhe. Kër njëshin mu komën që ashtu plogën, t'ju morë me plogë teme, edhe po ma bëndi kusht ta erdhë leutrimi me lumen edhe me niten. Ishin tjerë që kanë pështu. Për mu ishe pa besushme. Edhe thajën tyje se lumia u kone plagusne, leutrimi, fatmirësisht, edhe vojza e lumnis 4 vjeqore, ata si në konë plagusë. Edhe kjo kone plagusne në gjeshtë, ishë në kone plagën në soj, ty me plagët soj. Edhe më bëjsh, ja bëjsh a veç, le dyën veç le të shë pak, se mu zbesoj që kanë pështu, dikur që ka pështu. Edhe, ma kanë bo veç në gretë, ja kanë bo lumnis në gretë zonën, edhe në letaninë. Edhe aja vesh ma ka thira, mërën, edhe ato, po rritën të anë i shprejsat shumë për
pra ditë për tjerë. Edhe se kom po, lume thash, kush më i prej familjes në kush dëmë. Aso i vike shumë keq, a ma bëjke veç për motrën e dytë. Mirë po tani unë i kërkoj shanaro, më largu tani, se veç nga bike prej policisë, vishin a që qenë prej shkollës, u dashke një shpi, për shumë në po klek. Po kër erdhëm ku thaj, dhe thash, e ku janë ata tjertë, ma ceki me një shpi. Ta në kur në arome ordofer aso shpi, së në lepsha, ata dhe isha, vjagos një tjirë, ata tjirë që i kanë pështu. Aja ki shumë shtirë, më më thosë, aja di ke që ka ndodhë, po i ki shumë shtirë, më më thonë. Qa kërë ndodhë në realitet? Policia ishë në këthy dhe njerë? Po në realitet, e kanë gjujtë bombe në dytë, e kanë gjujtë edhe një bombë. Edhe ka morë, a i dine, ata e kanë logaritë që ato tashtë plagosën e të bënë ko, edhe levizje, më një detit të mdoja nuk ko. Tane e kanë hobë të erën, edhe kanë hykë, kanë jo, me automatik, e kanë shkilë në gjoksë, që apo reagonë kështu apo levizë, sa ato jenë përfshimu me gjakë, e ditë njën i tjetërit, mu së ditë kush është i gjallë e kush është i vdekën, edhe kanë shkelë në gjakë se kanë rrjithë kështu me kom, edhe kush ka livrit, e kanë të në për ofër. Dhe i kanë kallë. E kanë përshkatë. Shpresa. Kur e kanë logaritë ata kretë, që kanë, edhin, e kanë kryat misionin e vetë, kretë janë vronë, ka thot që tash kanë barua dhe jënisën shku prapë ku janë kodë pozicionumë. Edhe këta që kanë bejtani, edhe 5%, dëshmitarë tjerë janë që kanë pështu. Ilhamit, cëla është, thatë, me zithat plak, vjen lumja ju thotë që ju thret në amën edhe ju tregon i pyjt a kam pështu, edhe ju thotë që për një shpi tjetër, për shkak që musim i mërzit ju, për shkak zhende stronë shëndërësorit ju. Ajo thotë që për i familjes të më ngushtë, më thotë vish një motër e kitë vrona. Po ajo e kish, së më ke me thotë vërtetën, sa to ajo e ka ditë që kretë Mirë po, kërë e dhesha ku janë, ma bëjke janë me një shpi, e cek e cilën shpi, dhe ke po kotë plagës janë të ju ndimë unë janë i tjetërit, e shkojnë të ne ushtria janë i marën ma vënë. Mirë po, neve, kërë në jeken prej atuhet, mu mëra ofër asë shpi së më shku. Ta ne unë i lëpësha, shkën e therë, ne unë edhe në bashkohëm. Po, e ka jo konë vish... Ku shkut ka shpia? Ku ke shpresu si ki familjen? Unë këmë shpresu shumë, se kërë këmë po maspore e vetën, kërë e këmë po këta tjerë që kanë pështu, edhe kërë e këmë ditani që i djegën, ato ishtë diçka që në s'ko teknologi që mundet me ditë kësh u konë ato. Tani ka ndollë ta shumë ushtria në mëromje delshin, kërë karote i rëmir, ta delshin në mëromje, lëpshin për rathato nora, Tani që ju pa ta tregu për që ata dhe nësoll, ato e kanë vroj, e kanë gjujtë në bënori në shkunotën e kanë cjerë. O gjënë tem me i merin që i kanë përshkatu ata jashtë, i kanë djekë, tani i kanë gjujtë djekë në bënori, tani e shku edhe me këshyrë. E kanë në bromi e shkëshën edhe të këta i shpresa që dikush i plagosën ashtë e u dollë së pëmunet me ordhë. Mënësia dite nuk egzistaj kësa ta i rushën. Elhame, kur e kuptove që familja juj, ingusht, vëllëzrit, motrat, edhe nana kanë humër jetë. Kusht ta tregoj? Unë e disha, unë e disha së në vend gjarjes isha, po e vetë mja ish, e din në lumen. Kjartë lumen, shpresa. Po unë e qatë notë që ku morë që më frua për shpis, ka ardhë një ushtar, i uqëkës, edhe ka full me lumen, edhe ka ardhë djoljogjës tem, aje ka ardhë vishë rasisht me vetë, a i kini po këta familjarë tonë, Kërë i kanë dhoj lumnia dhe për mu, kanë dhoj jenë këto. Ka dhoj qyshë ata këto e ku jenë tjerë. Kanë dhoj hajde ollë pak, ja kanë qitë ujë, pusho pak edhe. Ato e këmë një ty e lumnia ty i trekuati që kretë. Qyshë ndjeve, që ka cilët në ato momente, një vajzë 14 visore. Mu ishë në ty ma pastru plogën që e kisha në komë. Nuk e kuptoj që nuk ato e nisha, po se dishin që për një, meneshin që pokoj përshka këtë plokës që e kisha në ko. Qëka cilët për marë ato momente? Qëka i thëti nësani? Se thoi nësani është maj fort siguri. Po, ajo ishë, qëka keqë është shumë për krejt, po maj keqë, maj vështira për nejë vështë, për ata që kanë me i gjallë, s'kanë mujtë me dollë. Për ata së dështë, Zdina,
kam e të vlojam i plagusën, kam e të riau që se plagusën në kom, djoli ti 2 vjeqor, kërkon në stukon i plagusën. Kam e djoli me rëllëshonit. Për këta është ma e... Elhame, ma së kohet takove, babin, ti kem bjetu i vetëmi fmi si jesët, apo? Ish, po tash mu në kopi... Elhame, jeni visju tash, apo? Visju dhe baba? Po, edhe baba më ka vdek. Edhe baba ju ka vdek. Mas lufte? 16 vjetë mas lufte. Kuru takove për hirtë parë me babin? Ish, edhe këta ishë shprendo... Se babin i këni pasu shtartu që kësë. Kur u takut, apo na tregon pak rrëfimin e parë, cila ishte ndjenja, qysh arritëm jashtë figuë, kësh marrë vesh? Herën e parë që jem taku kon me djalin e Hoxhës Shamilin, që erdhaj me pyqë tash në shpe dhe hera e parë me to edhe me Hoxhën tem. Mirë po kishë ushtarë, kjo veç ato ordë, me Hoxhën kanë shku me këqyrë në shpe, a o me di kështë i gjallë, ju ka bashkan gjitë edhe një jasoj shpisa të dhe, ja u kon ushtarë, kur kanë shku, se dhe kjo vlinë më theksu, kur kanë shku, kanë qatë natë. Edhe, tha e këshin lonë qeshme në shutu një ke uje. Ogja e më i ka thonë, unë e po shkoj i parë, që edhe nëse janë ato, letë mërojnë mu e ju pështane. Ka thonë, jo Renea, edhe në largë shpis, unë po shkoj i parë, një herë gjuj me guri shpinë, edhe në si levizje me një ata për reagojnë, edhe unë e hi. Kur e shurë, një edhe si s'ko gjujtje, edhe qka, tani ju mos hajtë një meherë. Ka hy Hoxha, edhe e ka bo që ato që ka thonë, s'ka pos gjujtje kështo prej Serbëve, tani ka shku djoli Hoxhës, ka shku edhe që aji Gjavit Hason, edhe ajo është i vronë, sot është dëshmor. Edhe, kur kanë shku këta, kanë shku, nuk e di, a me shkreps, a me batarica, kanë mujtë me po, janë ko Diegon, po janë ko Diegon pjesa për mi. Për shumë teshat, jënë konë djegën e flokë, mirë pa ata për funi, jënë konë... E ti ke mujtë mi dalu kush është. Edhe jënë këthu e kanë po që së është kërkush i gjolla, e ti të gjithë do kush kanë këqyrë, më së është dikosh. Edhe o këthën, në më thënë, që s'ko gjolla. Kur është takimi parë me babën? Që ka i thëtë, por... A i kishë kuptu, a i... Qa marë me të kujtimit, kini me të me vajza, me djemë, fërtirë si moment. A e kështë kuptu, i kështë në tregu, bëbës temë, i kështë në tregu, edhe në ushtarëve, po edhe këta nuk e kanë kuptu, për shumë, në djoli ojës njoni, edhe ajo është i vetë mi hastrejtë, taj se ka kuptu diri mas 3 dite, edhe që ato ofër u konë. Me bëbën temë, mu më përgatitë, se dhe me bëbën temë, është ta shumë i ljepësha këta me dita e në gjallë. Mirë po, asa ata se dishën ku janë, më zudike ato kërkoshkosh, se ata u hynën më policia, më e murën për klikon. Edhe kër kanë ro, kër e ditën që po vjenë baba ja mu taku, po zdi ja o konë notën e tretë, atë katërtën mas masakrës. Edhe më thanën po vjenë, po ato ishën të më përgadit anej që ti du të me koni furt parasoj, mu ishën të më përgadit kënej që të anapërëm tënë që nuk qëtë pik loti para ti. Takimi poro konu dhe për qafime, latë për ju kështë të fjallë. Gjdo kësh kërë takoj, shumë i thëshëm të kom ty, edhe njënë i tjetërë. Bilër e kena njënë i tjetërë. Ata na kanë shku, po e kemi njënë i tjetërë. Nuk ma ka li për rëfimë, në isë me rëfimë, që ka ka ndodhë. Qëka të do kërë takove, babën? Paktën? Jo, për mu është mirë se pa e ponë me sytë me, nësë besesh asë këta që jënë gjallë. E për mu është forëcë më dhe bile, edhe lutjet e nërë avtuna, ushtria me në pështu, për mu konë shumë e rëndësishme. So ka që një përti në masë lufta, o marë një kush me juve, psikologë që kanë bojë institucionet, me juve që i keni përritu këto, so ka që një përti që ka përritu baba, so ka që një përti murit ju bashkë bës ju dy, që kanë bojë për juve, so ka qenë e vështira, për në rëfën këtë pjesë, ta është sfida me malë është edhe pas luftës, për ata që jesin gjallë, me tentu me jetu, me tentu me jetu me dhimbjen, me vujtjen, me pasojat. Shumë e vështirë, se ato 33 në akon, është 4 vlaznive, familje ngushtë, më thonë 4 shpia. Edhe te prej
gjithë ata njerëz që ishim ato shtëpia të mbushme, kur i na kthy, u konë shumë e të mërshme, mu kthy për shembull prej gjinisë femnore, kena met që ato katër shtëpiat, o ne, të më thonë unë e vojzë, Lumnia nuse dhe na met Arbenita 4 vjeqare. Mu asë një vojzë më kalosë. Edhe djemë që a kemi posë, do më thonë burat ushtorë që e në konë, edhe që në kanë pështu në Gjermani, që a i kena posë. Do më thonë gjithë me të në mashkuj. So ka qenë e vështirë për bëhadhen pas lufte? Shumë. Edhe për juve, që është shumë e vështirë, po gjithmonë na kena mënu me jam shef një anë tjetër e të mërzim. E keni rujt një anë tjetër? Në është dhe jemi konë me lotë, pëse kena po një anë tjetër në kena mënu me kish, kena mënu ajde në gjithmonë, a i më shef prej me jo në këmë shef. So ka qenë e vështirë me më shef për dhimbje? Ko vështirë se kur jemi kësy, kemi gjithë lodra në borë, kemi gjithë roba. Edhe thot, në katër shpia, katër oborë, shumë të mdoja me plët fëmi, me plët... Gjallëmi. Po, më kësi me konë bosh. Shumë e vështirë, thot që veç a i, që e kotë njëjtën në histori, veç a i e kuptan. Ilhame, a ju marrë neve psikolog me juve që këni mbjetu? A është marrë dikush me juve se a i një kanë këtu? A ju ka marrë dikush rëfimin? Rëfime kemi pos shumë. Qush ndjesh për edhin që ata krimin e lën tirë? Me njëherë se, do me thosë si me këthy në shpia, ka pos shumë, po kërësisht satër televizionë këtu të ka pos pak, kretu në konë ndërkëmëtorë. So që qatë shumë, po do më borët e mdoja, qatë shumë këku konë e mështë me gazetorë, plët o borët, asë ko me hongër bëk nuk eshe. Prej Kapos dhe prej Kosovës, zdi cila televizione jenë konë atë ku, po kresisht në konë ndërkëmëtarë. A jenë konë psikologë? Saj përket për psikologë, e këmë pos, veç vizit, veç më orë, se ju me psikologë më morë, po veç kanë orë dhe më kanë këqyru konë një organizat e Danimarkës, kësë nëse si jëmë gabim, u konë për qëka jenë me tortura, ata janë ordë, gjdo të honë më kanë vizitu për një ko, po veç më në këqyrë që është jam, kur gjo ma të i për, ju kështu dhe me mojt, me i sonës, me i psikologishtu ju. Ilhame, ku e zhenë motivin e jetës sot? Sa është e fështirë me i tu më përmimi? Edhe vetë nuk di, edhe vetë nuk di. Me njëherë, dhe më tho, e pora, o konë që e këshëm njën e tjetër, më shumë në kësha babë, në kësha djemë të orgjës, në kësha pike në edhe, të kësha djallë në orgjës, që u konë i hastritit. Ato dirit fundit së më karo më taku, edhe e lëpësha, gjavitin, të isha, kërë gjaviti, këta më nëshin, po këta se këshin dita asë veta, është i gjallë gjaviti. Se, ato e këmë posë, kështë të pikë dëpë, që edhe që ato mu siguru, të isha që orë gjallë, dhe veç e këmë ato, të isha për mu është po. Po të njëtë në mënyrë edhe aje sa i kejde për mu, ta një masë jo taku. Kërë jëmë konë me ushtri, ta nësi jëmë se këmë posë edhe shumë vujtje, edhe shumë sakrifica, edhe këmë dollë në rrugë më më shkel kërën. Kur? Do me thonë ditën e dytë mas masakrës, se her poshtë, her nalë, të në isha komplete palevëshme. Diku shu dashke mu, ta një vishme kolicë, se në komplete në mulli... Palevëshme? Po. Edhe ogja jam kolicën, po kur i niten që po vinë unike zhurë me automjetër që ofronen, tash edhe ish për pjece, edhe ish prej shiu që ish loqë, kolica nuk ecke, edhe ta ne i kënë gjithë, dhe, këtim, unë me i ta veqën me ogjën tamë. Edhe ogjës tamë pjabo i thash, unë e thash e dekëse, dekë thash pështëtje, edhe më ka thua ju tha që ka jam, më ka prej kolicës, ta që të mindur të rinë kështë të kapëm, edhe më në kopë kështë, se më kolica nuk eckë. Edhe me të më veçna, edhe ja ku më bo, o, thash, une, e dekët se e dekët, thash ikë, thash te, edhe veç i ku më ikë prej trupit ti, edhe më kokështës, edhe i ku më ronë, edhe në rrugë.
Edhe nisha ato të orë shpejt, thësha vish i shola më shkel. O zhe, morëm ka kop kapëm, shtrengav, ajden shtrengav, si ju kapësha, ja ka njësë më ngrej, kapëm, tha se, ku shkojnë kreta, këna me shku, edhe këme pështu, edhe te, edhe unë, edhe kret. Po, me thonë si fati ja me fatkesi e dikuj tjetër, për mos më më zonë ata që ato, u konë, u plagos një gru, edhe janë, edhin që në qatë, që janë olë mja plogë në dora, nuk e di ku e ka posë, janë me ta janë olë, edhe nuk kanë mujtë, u konë shumë ofër me konë të one. Se tani më përshën pe lypën, edhin që i ka pështu, pe, edhin, janë ty e lypë këto, kërë ofrojshin me qenë, o dashke mu largue një njëre në gjokë që isha me plagu. Me lypëshin për shkak dëshmis, mësme pas dëshmi. Po tash nuk e di, po në unë nisha që të bisedë. Jo, ma ju ka marrë dikush dëshmi prej, na kemë në një gjykatë, që ditë ishë gjykatë speciale, që janë meret me luftetarët i Lirisë. Ju jeni dëshmitarë dhe i keni përjetu këto, a është marrë nëj organizatë dërkëmtarë, se gjyqësi, a ka ndalë ata kriminelë për para gjykatës, që është ndjeni së cimë bjeturë e kësaj masakre, kër e dini që ata kriminelë janë dikun tijë në Servinë, është ta kanë edhe poste publike, edhe ushtarake. A është marrë dikush me juve, që është ndjeni që kur drejtësia nuk ka shku në vend asë njerë për masakrën e juj, për ata që javë kanë qu jetën, edhe kanë bërë kitë masakrë? Pre gjyqit hagës po, një në kona kanë marrë intervjistë krej dëshmitarëve, po më bërë kur gjo nuk o bërë. Në 2015, është e vetë mja prej që këmë shku që 16 vitet po bërë në Amerikë, si dëshmitare, kur nuk e këm pasë, për shamu një eftes, ose një kërkes, ose një diçka për i kërkujtis. Që është ndjesh kur ata kemi në lënë t'lirë? Që është ndjesh kur sot, për shamu, gjikot luft të ashtis në tare? Shumë është eronë. Shumë është eronë, është halodhe ma e... Dhimja është halodhe ma e modhe, kur... Kriminell t'jënë t'lirë, po gjikohën na në shpia tona, që janë orë nga kanë vronë shpia tona. Po shumë në rëmë. Sa është e vështirë me i tu me këtë dhimje? Shumë. Shumë po në po thomë me fjallë, zdi me përshkru. Vish mu i me thomë me një fjallë, vish aj që është, aj e dem. Se ndryshe e shë jetën, ndryshe mu si gëzimin, se mu kur gjosë e shë janë. Edhe kure nuk ishe gjonë, atës me ko, për një vish ko shumë shumë aj letë, me ko, dhe që ishe që ata vlerësohen, që u gjyku dikor, që shtete shkon për para, që kanë respekt për dëshmurët, kanë respekt për familje dëshmurëve. Po kërë e shetë këndër të në është dhimbja. A këni pas në ndimë, qëfar pas luftë, thatë këndasht një dalkerit në atë kone luftës, gjithu për i time, a këni pas në përkraje? Ju thatë, s'këni pas asë njerë psikolog? Po vjen keqë me thonjë. Vesh edhe një diqka të cekë. Unë e nonën dë vrane, tri motra dë vrane, dë vlazën dë vrane, babën ushtarë, babën ka pëtë i 16 vjetë mas luftës. Me gjithë këtë kontribut, si kur mus të shakon e plagosën e që jam e plagosën, një penzion e që në 20 euro. Po si kur mus të shakon me gjithë qitë kontribut asë qitë penzion, se këto vesh për plagë i kam. Që ka bërë në shtiti për? Elohame, ju i toni sot jashtë, i toni në Amerikë. Elohame, ma e vështirë është lërgësia. Se, Elohame? Se, unë edhe boba e metëm. Ta shlogarete, jem dëtyru dhe prej bobës më lërgu. Nështë shumë vështirë. Da shumë lërgu si dëshmitare, për shkak? Si dëshmitare mu martesa, me martesë. Jëmë artu burën në Amerikë këmë pasë, po... Si kërë të ishin ka kushtet e mira, këtës këshëm pasë me bojme jetu atje eqë. Për shka jetu, na që të kështë jashtë venitu. Elohame, qëka tjetë marak për nanën, për mutrat, për vlaznit, qëka tjetë marak? Gjithë shka. Gjithë shka. Jetë aty, ne është të ty, me së mujna kërkush me jetu për dikën tjetër. A isha ndër me? Elohame? Andër isha, se andër edhe me pa, shë luftën. Gjithë mund andër ati kam vishme luft.
Ma herët, po tash, e kom një problem, vish ato ku tutna, ku më delë gjume, qatë pjesë e mojnë men. E, kështu, e di për shambull, e di që diçka jam e frikë, e di prej ondra, se jam kesh, po shumë pak e mojnë men. A mo ondër e shë, po ma shumë e shë bëgën të më që më kaftë. A ki nëj kujtim, për thonë kujtim e u flasë fotografi, nëj unaz, nëj relik, diçka të nanës, lasë vlazënve të motrave, a ki diçka që e ki ty në që e mojnë? Po, fotografi kemi edhe ma shumë që kanë pështu, kanë pështu edhe do tonat, se shpijat një vëna i kanë digë tri herë, po fatë mirësisht një pjesë e kena posë, një pjesë në dhej, edhe këshin në fillu, ato kemi posë fotografi, edhe kemi posë videokaseta, edhe që ato në kanë pështu pjesa kryesore, këshin fillu se ato konë mure edhe një vish një dirë, edhe ja kanë qitë edhe një ranë në blokas, diqka, kanë fillu me hi, kërë kanë papet mura, që shukon si tota nuk e di, na foka jonë me na pështu me na me qatë të vetëme. Edhe në shambullë në familje, dikur që ukon në Gjermani, ose në i dorësëm, ajde në për familjare, kështu në për sebe, pa, e i kemi, da. Po, jo shumë, po i kemi, da. Vazhdo me pasu anke, cilë është anke të me i pështizë që i kini jetë? Po, anke të një vekëm në për cilë, gjithë jetë. I ki dy fmi, a jo ke spjegu historinë e familjes të ujë? Dere vonë, nuk javë këmë spjegu, dere sa jo morë një situatë që s'ku mujtë me ikë pykje të tynëf. Mirë po javë këmë spjegu, veç kush e ka bo këto, kush ma ka vro familjen, por qka këmë përjetu jo. Ata e kanë sot muzim për herë të parë me një po refinita. Se qysh, kretë javë këmë spjegu se shumë të rinë moshë dhe janë shumë dishë. Ata e vujnë pa e ditë komplet e vujnë ma shumë sonë në vujtjen të. Lame, falimderit shumë për kohën, falimderit shumë për rëfimin, kam fatë që ke qëllu në Kosovë edhe ke pranu me ardhmi do rëfimin e jujtë e disjene parë kemi dështu si me më dhe intervjisë për shkak gjendë e stanë emocionale. Sot ma në fundar rritëm, falimderit shumë për kohën, falimderit shumë për konsideratën, falimderit shumë që pranut, mu këtë dhe njerë të përjetimet e juja, shumë falimderit. Falimderit shumë edhe për juve dhe një kërkes. Me lutëna krejt, me respektu ata që nga prorën këtë ditë, këtë liri që po egzojmë në sëtë, dhe sidomos nga familjort ma spok të egzojmë, se e shohëm lirin e këtë, për nga se shiojmë, so e shiojmë tjerë që si janë dëmtu, edhe ma shumë respekt për familjort e dëshmurve, edhe shtetit, me lutëna me bo ma shumë për këta njerës, se edhe këta një pjesë veçkonën. Lëha mu pafshëm kodën rëthana matë mira. Falimderit. Falimderit shumë. Kishtë e krejtë se për këtë emision për sante. Unë jera e natë mirë, ju la prap takim. Natën e mirë. Babi, që po bënë? Gjeni, babi, po lezoj si të prandalim së mundit. Po gjyshin më ka thonë që do të primi lache ku jemi së mua. Të drejt ka gjyshi. Po për të pasur një karë nëse shumë dëshme dhe sigur, unë po shikoj të laboratorit Cambridge. Në vetejen për jetën, ne jemi të parët. Kemi stafin e specializuar për të zbuluar së mundjet në kohë dhe për të trajtuar në mënyrë eficiente. Ne besojmë tek shkenca, teknologjia dhe ekspertiza e bashkëpunëtorëve tanë britanikë. Ne kujdesemi për pacientët tanë. Cambridge Clinical Laboratories. Të përkushtuar ndaj jush. Na gjeni në Prishtinë, në Lagjet Emsher dhe Ulpian, si dhe në Gjakov. Western Balkans University. Ne jemi këtu prej një dekade. Jemi rritur së bashku me ju. Në momentet më të vështira, ne ju sjellim shpresën.
duke luftuar për shëndetin tuaj, ne luftojmë për jetën. Me vullnetin